Grupi parlamentar socialist ka vlerësime të larta për kandidatën Vitore Tusha të propozuar nga presidenti për kryetare të kontrollit të lartë të shtetit, por Tauland Balla u shpreh se nuk do të ketë asnjë nxitim për votimin e saj në parlament. Pavarësisht konsideratës pozitive, Balla la të kuptohe se kjo kandidatur mund të mos e marë miratimin pasi nga gjykata kushtetuese, pjesës e cilës i përket zonja Tusha, varet nga këshilli emrimeve në drejtësi. Një prej dy antarëve të gjykatës kushtetuese që e kanë kaluar provimin e vështirë, por të domosdoshëm tashmë në drejtësinë e re që po lind, dhe si e tillë meriton gjithë respektin, por keni parasysh që një institucion i rëndësishëm, sikurse është Këshilli i Emrimeve në Drejtësi, merë jetë për shkak të prezencës antarëve gjykatës kushtetuese në këtë institucion. Balla kërkoi nga Partia Demokratike të përjashtojë dhe të distancohet nga pedagogu i arrestuar për trafik droge. Janë të pafund me mediat që po flasin prej 3 ditësh për këtë rast, dhe që ende nga Partia Demokratike nuk ka qoftë një përgjigje. Një fjali duhet, një fjali ku ky person përjashtohet nga Partia Demokratike dhe këtu mbaron diskutimi. Krej grupit socialist pohoi se çështja Leshi, një problem që u krijua padashje nga presidenti, siç u shpreh Balla, do të ankimohet në gjykatën kushtetuese.